Si ju jeni mirë. Mirë edhe ne. Si ja kaloni emisionin e qëllueshëm. Faleminderit shumë. Në temë pak u kyça, kesh me një kafe në qendër të Drenasit, nuk di sa e din, është një parking, parking gero. Po? Jo që nuk din këta qashtë në vozi, që vetë jam ko jashtë. Po? Jo që nuk din. Po qashtë nuk e llogarisin parkingun, qashtë se llogarisin udhëtarin, vija, qytë të nxjerr sytë. Unë djalin e kam jashtë, po? Vetë jam kon jashtë, po të qysh në llogarisin, që të të rëkerën, që të zgjohë të të jashtë. Çka, nuk do përparësi, apo? Jo, as përparësi, as kerën nuk e parkon qysh duhet, që ata ma të mirë në vozitën, ato di. Po. Jo, të na, di qysh s'na llogarisin, s'bojnë hesaba, po din, dy tiketa që tash i qej policin kafe kesh, dhe prapë ishin parku kerët në parking, veç jam shumë gjoma dy të jashtë. Dhe mo tash ai ankohet, a kupton? Po ti, vara zot në Gjermani, unë jam kon Zvicrë, po, parkio qysh duhet, a kupton? E, di qysh sikur s'na bojnë hesap, sikur kerri jam i mirë, sikur s'po di as vetë pi marr vesh këtë punë. Unë në kafe kesh dy tiketa që polici qatë përpara neve. Po? Ken njëna Italisë, njëna Francës, dhe. Dhe mo këta janë më të mirë në vozitje, se më ku atje, ku mbet atje. Po di qysh, as vetë nuk e marr, ta nal kerrin ku dorën, ja tap tap, a e bën shtau, a nuk e bën se kqyr. Sa tash më marr çka duhet me i respektojmë ta. Ti thua që në vendin ku jetojnë në mërgim janë shumë të rregullt, janë shumë të mirë. Po kur rrinë në Kosovë, e lëshojnë pak një lerë që thojmë na, a? E lëshojnë puna di qysh një tolerancë ka një kur as vetë nuk e marr vesh sikur. Po janë në shtëpinë e vet për këtë arsye mendoj edhe që ndoshta nuk Po. Po, në vendimin mu të tani mos na ankohet. Unë i poshtë dy policit ka zë vallai që tash pa gjë mm pa kopi i dënon dy. Ja lanë s'ken ato tiketa të gjam. E tash ai komenjer kom me thonë dhe ne, i valla kish pas gjysë në uzë kish ndonë, beson. Ke pas kështu diskutime sa i përket vozitjes me ndonjë mërgimtar familjar, pa më parasysh, ë? Vallai, unë pisha që këta rregullat di më mirë se na unë. Gjithë jam për ata që jam ku jashtë. Kanë letë, ma,